Mirëmbrëma, mirëseerdhët. Jemi zhvendosur në këndin e intervistës së mbrëmjes. Sapo është bashkuar me mua në studio zoti Enver Bytyçi, ekspert për çështjet e Ballkanit. Mirëmbrëma, mirëseerdhët. Mirëmbrëma, mirëseerdhët. Vjen dialogu Prishtinë-Beograd mes dy presidentëve Vučić e Thaçi në Bruksel me ndërmjetësimin e Federica Mogherinit. Shihni diçka të re? Natyrisht që dialogu midis Prishtinës dhe Beogradit është një proces shumë i rëndësishëm, jo vetëm për përfundimin e procesit të shtetë ndërtimit në Kosovë, por edhe për projektet e mëdha që Europa ka për rajonin. Pa përmbyllën e këtij procesi, është pamundur që Kosova, Serbia, gjithë rajoni, të hynë një zhvillimi të ri në kuptimin e bashkëpunimit ekonomik, tregtar dhe krijimit të një atmosfere të dobishme dhe të mirë, do thoshim, sa i përket investimeve europiane, sa i përket integrimeve europiane dhe proceseve tjera që lidhen natyrisht me integrimet në tërsi euroatlantike. Kështu që rifillimi i këtyre bisedimeve midis dy presidentëve të dy vendeve është një sinjal i mirë. Nga pikpamja procedurale, do thosha që në Kosovë, po ndoshta edhe në Serbi, nuk jam, kemi një shkelje të procedurave, për shkak se në bazë të rezolutave, në të rezolutës e parlamentit të Kosovës, rezolutët cila nuk kanë ndryshuar, bisedimet midis Kosovës dhe Serbisë i udhëheq kryeministri i vendit dhe qeveria e vendit. Në rastin konkret është bërë një devijim i cili nuk ka marrë miratimin e parlamentit dhe nëse pranojmë që një demokraci parlamenti është përfaqësues i vullnetit të sovranit të popullit, atëherë është domosdoshme që të gjitha institucionet tjera qeverisë, përfshin institucionin e presidentit, qeverinë dhe institucionet tjera që lidhen me shtetin e Kosovës, do të duhet të nënshtrohen pa tjetër vendimarrjes në parlamentin e Kosovës. Unë nuk e di nëse ky... Janë zgjedhur personazhet, mendoj unë, se sa posti... Unë nuk e di se nëse ky dialog i sotëm në Bruksel, midis dy presidentëve Thaçi dhe Vučić në kujdesin e Mogherinit, Federica Mogherinit, është një hapje, si të thuash, ose një simboli asaj çfarë do të ndodhë në të ardhmen, apo është përmbajtësor dhe vijim i bisedimeve që janë zhvilluar deri më sot. Nëse takimi i sotëm ka për qëllim thjesht të promovojë një dialog që do të vijoj në të ardhmen dhe ka për qëllim që të parandaloj ndo një refuzim të ndo njërës palë vazhdimin e dialogut, atëherë është natyrisht me shumë dobi. Nëse është një dialog që hedhë në tavolinë zgjidhjet problemeve konkrete, atëherë është një devijim nga procedura të cilat duhet të respektohen në respekt të shtetit ligjor, të shtetit së drejtës dhe demokracisë në Kosovë. Cilat janë pritshmëritë tuaja lidhur me avancimin e këtij dialogu? Dialogu midis Prishtinës dhe Beogradit, për mendimin tim, ka avancuar shumë çështje në raport me zhvillimet në Kosovë, në Serbi dhe në rajon. Por nuk ka qenë suksesshëm. Nuk ka qenë suksesshëm për faktin se ka krijuar një ngërsh në realizimin e marveshjeve të cilat janë nënshkruar. Ka patur keq kuptime dhe keq interpretime si pas interesit politik, do të thosha, dhe jo nacional të se cilës palë. Marveshjet e nënshkruar dhe vetë dialogu është shfrytzuar në mënyrë maksimale nga aktoret politik të Prishtinës dhe të Beogradit, për të përfituar kapital politik të zgjesit dhe jo për të zgjidhë problemet për cilat është zhvilluar dialogu ose janë nënshkruar marveshjet. Në këtë kuadër bën pjesë edhe marveshja për shembull për krijimin e asociacionit komunave sërbe në Kosovë. Një marveshje e cila
në përfundim ka devijuar nga kriteret e vendosura në marrëveshjen kryesore të fillimit të 19 prillit të vitit 2013, e nënshkruar midis kryeministit të Kosovës, zotit Hashim Thaçi, dhe kryeministit të Serbisë, zotit Aleksandar Vučić, më falni, Ivica Dačić. Ivica Dačić, në atë kohë. Në këtë kuptim, marrëveshja e 2015, e cila u kontestua dhe u kundërshtua me forcë, madje edhe me blokimin e punimeve të parlamentit të Kosovës, nga vetëvendosja dhe opozita, ajo marrëveshje në nënshkruar në 2015 nuk është në linjat dhe në shinjat të parimeve të cilat janë miratuar në vitin 2013. Në këtë kuptim, them që dialogu ka favorizuar më shumë palën sërbe praktikisht. Së dyti, Serbia e ka përdor dialogun me Prishtinën në përgjësi në interesin e vetë për të blokuar njojen e shtetsisë e Kosovës. Po të kemi parasysh faktin që nga fillimi i dialogut të Prishtinës me Beogradin e deri më sot, numri i shteteve që ka njohur Kosovën është shumë i kufizuar, shumë i vogël. Atëherë do të vërejmë se Beogradi në diplomacinë e vetë ka ndikuar tek miqtë e vetë, tek partneret e ti në përbot, tek vendet e ndryshme në botë, që të mos avancohen njohjet e Kosovës. Ndikimi ka qenë deri diku i arsyetuar kësisoj. Ne kemi një proces dialogu, ju duhet prisni të përfundojmë të proces dialogu dhe pastaj merë një vendime tuja. Në këtë aspekt, çdo vend që ka marrëdhënie normale me Serbinë do të konsideronte të arsyeshme të pezullonte për një farë kohë njohjen e Kosovës. Dhe mirë po Beogradi pastaj përdor taktikën tjetër e stërzgjatjes së bisedimeve, pikrisht me qëllim që të pengoj njohjet e Kosovës nga vende dhe shtetet ndryshme të botës. Blokimi i njohjeve është një sukses i dukshëm i diplomacisë dhe politikës sërbe në raport me Kosovën, në blokim që ka ardhur për shkak të shfrytëzimit që ata i kanë bërë procesit të dialogut midis të dy palëve. Ky proces dialogu në të ardhmen unë mendoj dhe besoj se duhet të përshpejtohet, të ketë afate të caktuara se deri kur do të zhvillohet. Dhe së dyti, të zhvillohet për probleme dhe çështje konkrete, për zgjidhjen e këtyre problemeve, në marrëdhëniet me 42 vende dhe jo për çështje të brendshme të Kosovës. Nuk mund të zhvillohet dialog midis Beogradit dhe Kosovës, se si do të ndërtohen komunat në Kosovë, se si do të jetë infrastruktura e shtetërore ose decentralizimi ose çështje tjera që janë çështje kushtetuese që i takojnë vetëm Kosovës. Ky dialog mund të bëhet me komunat përkatëse në Kosovë, qofshin këto komuna që drejtohen nga minoritete serbe apo minoritete tjera, qofshin këto komuna që drejtohen nga shumica shqiptare. Por nuk mund të merren vendime me Beogradin për çështje të cilat i takojnë Kosovës dhe janë obligime kushtetuese të institucioneve të Kosovës. Nërsa problemet që kanë të bëjnë pastaj me zhvillime ndërkufitare, me zhvillime ndërshtetërore, me zhvillime midis të dy vendeve, si që janë energjitika, si që janë telefonia, si që janë shumë aspektet tjera konkrete dhe për të kriju zgjidhje konkrete, të çështje natyrisht që mund dhe duhet të jenë objekti dialogut, por gjithnjë, duke patur në vëmendje që pala shqiptare të diktoj detyrimisht një afat sa më të shkurtër. Brukseli, si e shihni Brukselin në këtë ndërmjetësim, apo e bën ai rolin si ç'duhet? Unë besoj që Brukseli ka disa duhet të studojmë disa elemente në qëndrimin e Brukselit. Në Bruksel palet nuk janë të bashkuara. Grupimet të ndryshme politike përfaqësojnë vende të ndryshme natyrisht. Në Bruksel vendet anëtare të Bashkimit Evropian kanë thuajse secili vend përfaqësuesit e vet në institucionet e Komisionit Evropian, të Parlamentit Evropian, në Presidencën Evropiane dhe kështu me radhë. Të gjithë këta kanë qëndrime jo unike në raport edhe me çështje konkrete edhe me çështje strategjike.
Nëse Brukseli do të ishte unik, nuk do të ndodhte ajo që 5 vende anëtare të Bashkimit Evropian ende sot e mbas gati 10 vitesh nuk kanë njohur shtetësinë e Kosovës. Kjo është absurde ta mendosh jo më ta perceptosh si një fakt real. Së dyti, duhet kemi parasysh se në Bruksel ka elementë të cilët mbështesin më shumë diplomacinë dhe politikën sërbe në raport me Kosovën, se sa diplomacinë dhe politikën e shqiptarve ose të qeverisë dhe të institucionit Kosovës në raport në marrëdhënitë e saj me Serbinë. Balanca ka ndryshuar dhe ndryshon vazhdimisht. Kjo edhe për shkak të paafësisë të diplomacisë së Kosovës për të qenë të aftë në dialogun me Beogradin. Ne, këmë thënë edhe herë tjetër më duket, ne kemi vënëre se si pala shqiptare shkon në dialog për çështje konkrete pa asnjë dokument dhe pa asnjë përgatitje të posaçme dhe specifike për çështjen për cilën diskutohet. Nësa pala sërbe shkarkon mbi tavolinë dosje të tëra me qëllim që të provojë me argumente paraqitjet e veta. Kjo ka shumë rëndësi në dialogun që duhet zhvillohet nga ky moment e në të ardhmen. E rëndësishme është që delegacioni shqiptar të shkoj i përgatitur dhe i ka të gjitha mundësit, të gjitha shanset, të gjitha argumentet, flasin në favor të palës shqiptare në Kosovë ose të institucionet Kosovës në dialogun me Serbinë. Nuk ka asë një argument, asë një fakt, asë një të dhënë që mund të favorizoj Beogradin në këtë dialog ose në këtë konflikt dialogu do të quja. Në këtë kuptim do të thosha që pala e Kosovës, institucionet e Kosovës, kanë shumë për të bërë. Por ka edhe element në Bruxelles të cilët para pëlqejnë të përkrajnë më shumë opcionet sërbe në raport me Kosovën. Kjo ndodhë për dy arsye. Së pari për faktin që diplomacia sërbe dhe thamë është shumë aktive, së dyti edhe për pozicionin që ka marë Serbia në raportet midis lindjes dhe perëndimit, midis Bashkimit Evropian dhe Rusis, midis NATO-s dhe Rusis. Pra një Rusia po e përdorë miqësin, bashkëpunimin, aleancën strategjike historike me Moskën si një presion ndaj Brukselit për të thënë që unë kam një alternativë tjetër. Dhe Brukseli e merë shumë seriosisht këtë presion të Beogradit. Duke e marë shumë seriosisht të detyrohet të bëjë lëshime pas lëshime shë mjafton që Serbia tjetë në anën tonë. Pra, është një kalkulim, do të thosha, i gabuar, por që politika dhe diplomacia sërbe e përdojnë me mjeshtri të jashtëzakonshme, me qëllim që të përfitoj në zgjidhjet që ajo mendon do të jepën për Kosovën. Qëllimi i saj nuk është rikëthimi i Kosovës në sovranitetin e Serbis, jam shumë i bindur për te, qëllimi i saj është që të jetë prezente në Kosovë, me politikën e vetë, në që mënyrë, duke majtur lidhje institucionalit të drejt për drejta, të konfirmuar edhe nga bashkësia nërkomtare me minoritetin sërbë në Kosovë, duke dirigjuar këtë minoritet sërbë, duke e patur këtë si armë provokimi të vazhdushëm nda institucionit të Kosovës, si provokimi dhe presionit të vazhdushëm, dhe për të imponuar në gjdo ko politikat e veta mbi institucionit e Kosovës. Dhe ajo qëfar mund të ndodhë në tej, nëse vazhdonë për një kod gjatë kjo periud, qëllimet e Serbis janë edhe ndarja e Kosovës. Ndalemi pak të zhvillimet e brëndshme politike në Kosovë, kur do të kemi qeverinë e re? Nëse qeveria e re do të krijohet mërë në mujt korrik, do të ishte një sukses i madh. Parashikimet e disa ekspertve në Kosovë ishin që brenda 10 korrikut të përfundoj procesi i formimit qeveris, por unë nuk besoj që do të krijohet qeveria në një afat kaq shkurtër. Është sukses të krijohet brenda një muaj ose një muaj e gjysëm. Nëse do të shkoj për tek kësaj periudhe, atëherë do të kishim një krizë të paraafërt me atë të vitit 2014, kur Kosovës ju desh 6 muajt kryon të qeverin e re. Kjo do të kryon të një ngërë shumë të madhjo, vetëm bisedimet për cilën biseduam Kosovë-Serbi, por do të kishte një ngërë shumë të madhe dhe për funksionimin e shtetit Kosovës, dhe për do të kryon të boshtleqe të mëdha në qeverisjen e vendit.
Megjithatë, unë besoj që do të kemi një qeveri në një kohë relativisht të shkurtër. Të drejtën për të qeverisur e ka koalicioni fitues PAN ose partitë që kanë dalë nga lufta me kandidat për kryeministër zotin Haradinaj. Mandatin për qeverisje natyrisht e kanë të paret këta nga ana e presidentit të Republikës së Kosovës zotit Thaçi. Nëse por këta nuk mund të krijojnë një qeveri solide nëse vetëvendosja dhe lidhja demokratike e Kosovës nuk ju bashkohen në një koalicion. Nëse këta tentojnë të krijojnë një qeveri me minoritetet, të kushtëzuar nga minoritetet dhe me ndonjë parti politike si Aleanca e Kosovës e zotit Pacolli, parti të vogla, atëhere do të kemi një qeveri të kushtëzuar nga minoriteti, nga deputetet e minoritetit në Kosovë. Kushtëzimi i një qeverie nga minoritetit do të blokonte proceset e zhvillimit dhe reformimit të institucioneve të Kosovës dhe pas gjithash të krijimit të ushtrisë të Kosovës. Edhe kështu jashtë këti blokimi, deputetet e minoritetit kanë të drejtën të blokojnë krijimin e ushtrisë Kosovës, por pjesëmarrja e tyre në qeveri me të drejtën blokuese ose me funksione blokuese do të ishte tepër do ta vështirësonte shumë funksionimin e qeverisë Kosovës. Në këtë rast do të duhej pastaj që presidenti Thaçi të jepte të drejtën e formimit të qeverisë një partie e cila do të garantoj 61 deputet, do më thënë, shumicën absolute plus një, shumicën absolute të. Kjo do të thotë që vetëvendosja dhe lidha demokratikë e Kosovës bëjnë 61 ose 62 deputet, këto dy parti mund të kryojnë një qeverit për bashkët. Sa janë të afta të zhvillojnë një dialog konstruktiv dhe të bëjnë një marveshje bashkëpunimi e bashkëqeverisje, kjo është për të parë. Sepse të dyja pretendojnë të kenë kreun e qeverisë, të dyja kanë projekcione shumë të mëdha se sa mendohet. Në këtë kuptim, të thosha që një qeveri, nëse vetëvendosja dhe LDK nuk i bashkohen partive të dala nga lufta, të më dhe në koalicionit të PAN, nëse nuk i bashkohen, një qeveri me vetëvendosjen dhe LDK-n do të ishte më suksesshme. Edhe për një arsye tjetër, sepse Kosova ka nevojë të luftohet ashpër korrupsionin. Vetëvendosja ka marrë shumicën e votave si parti politike, jo si koalicion, se ishte vetëm si parti, për shkak të qëndrimeve që mbajti kundër korrupsionit. Lidhja demokratike e Kosovës ka një projekt zhvillimi ekonomikë e social më të avancuar se sa partit e tjera dhe kombinimi i këtyre dy alternativave me cilat të dyja kanë marrë votat do të ishte për mua një sukses në qeverisin e ashme të Kosovës. Por, ka shumë mundësi që Zoti Haradinaj të siguroj numrin e mjaftueshëm të deputetëve për të bërë kryeministër dhe për të kriju qeverinë. E thashtë edhe njëherë, nëse a i kryon një qeveri të kushtëzuar nga minoritetet, së dhe mos nga minoritetit sërb, do të ketë një qeveri të pasukseshme. Për shkak të objekcionit të pakicës sërbë për të blokuar institucionit e Kosovës. Falenderoj që të kisha në studio. Falenderit juve. Shikuesi Channel One, do të ndajemi të së bashku, intervista e mbrëmjes, rikthesëri, shnesër, natën e mirë.